Këtu kam një pyetje për Nesturin, se e njeh mirë doktorin. Ore, nuk është... Doktori ka qenë shumë i vështirë negociata, Nesturin. Si ka mundësi tani ka çeduar kaq shumë rrugë? Kjo është pyetje e madhe, se duket një fitore kaq e hapur e PS-s, sa domthon nuk ke ku ta kapësh. Doktori është në rënë të lirë. Apo është në vështirësi? Jo, jo, është në rënë të lirë dhe do t'ja bëj sa më sa më të vështirë pasardhësit vetë, domethënë kush do e marrë PD. Ta lej kështu të shkatrrojmë me fare. Kjo është analiza që i bën. Nuk shef arsye tjetër. Se zakonisht ka qenë shpreha kur negocion doktori me PS-n, fiton doktori gjithmonë. Doktori nuk është më mbetet. Pas me u shkatrojnë gjithka më bu. Pa vishë 2018. Nuk është më mbetet doktori. Qdo me thë nuk është më mbetet? Se kjo a ishtë lider opozitës sot. Ja të themu në se më mendoj se... Po ka titullë juridikë, a? Marveqa 2018 si erdi për 7 PD-s. E mbaroj, e bëri festën e protestës, Berisha. Ka që kishtë. E mbylli këtë gjë, festoj dhe vullën.